mirëkryer. Jemi rikthyer Mihriel, Lor, Bajram, Luli, Astrid, armata jon. Po sonte e kemi një publik të mrekullueshëm. Që na im Abazi. A don musafir. Ka po vjen çaj zomëre? Urna? Ka po vjen çaj zomëre? Prej miksetes. Çu. Ku sot ti na zgjore? Dihet. Ni Hashim është në Ballkan. An Ballkan an terras. Kur jemi te rosa. Çi. Dirish mund të jetë te rosa. Ash çështje e mbrëmshme që i takon rosës dglareves. Çure, çure. President Konçanal, ku ke hy valla? Un jam çaj që edhe të hypi, edhe të zhdrypi. Te drejt dhe demokratike. Po, valla, bën njërë demokratike, na ke hypë dhe s'na ke zhdryp kur, veç me gjitha të, kur do në me zhdryp? A qysh do në me zhdryp? Unë zhdrypi ose shkollëve, ose me lift, ose këcej. Këcen, valla, i ti edhe këcen. Këcej. Kemi pakte. Kësh e një edhe këcej. Sen, sen veç po të lëkundët për mdohet karrika presidentit. A të desht atë dalë. Që, që aty bash, a? Une, kur jëmë kojnë vogël, gjithmonë këmë që pasë qef mu, ljohat! Kur se tash, si presidenti Republikës e Kosovës, kur po ljovna? Po ma lëkundin karriken shoferat e mi. Njerin e njerën anë, ndërsa tjetrin e anën tjetër dhejnë po vëmnojnë gjumë. E atëherë po t'ja krisi gjumë drejtë. Shtetëve të bashkurat Amerikës, drejt bashkime evropian dhe drejt endrave evropiane. Sa të moju të i vest e endra? Mohet baba, se mi baba këtu. Allaj, president, zërat pëthojnë tash që dojnë me dhe me të shkarkue këta. Ata zëra nuk i ndëgjoj hiqë, sëpse unë në këtë rast e luj shordhoni në dina të mirë. Mirë. Masi, kur jemi të pozita jote, po tash kjo opozita e re, a ka me lëshu pese, ju i një që aty? Të thëmi të drejten me përkushtimin me të plot moral, politik dhe institucional, opozites mot ju ka këput peni. Ja ke përziti, ko gjashon? Mos thëmi se e kanë pos gjithmon këput, por peni këput ka një që tash mi u bo lamsh, e që shtot një fjale urt populore, opozites i ka humbë rruga të rethi i Lipjani, të jenë metë në rethë për dalin në magure. A mos e aftullë të pak. E kam lypë që shte lypën e dhe gjojnë. E, po mirë, kur jemi të këto zjedhe të reja, qa me ndonë për Vjosa Osmanin? Të thami të drejten se nuk kam pasur ko që të mendoja për Vjosa Osmanin, që ashtu a gjellë. Por? Unë jam i bindër se ne të ardhmen e afërmëtëm. Do të mendoj për Vjosa Osmanin, do të mendoj për halët e Vjosës, pse jo dhe për tezet e Vjosës. Por, e kam një informacion shumë të rëndësishme. Po? Edhe tre muaj kam i dhimbë të krytë Vjosa Osmanit. Pse? Sepse ne për fushata o dalë me krytë lagët. Qëhe! A me tashti pak Albinin këtu? Po shtinën po është venë. Ti ke zonë krejtë të po, po s'ka kush të tjilë. Mirë. Deshte aja ty është. Erdi dita. Si shku në zgjedhjet një me? Zgjedhjet kanë shku mirë. Kur kanë shku më kanë lajmru se mirë kanë kalu. Rruga pak i kish munu. Por aeroplani nuk kish vënu. Që. Dhe meren zi se mirë kanë shku. Për zotin, kërgja një farime ke fillu me mësu për Albinit edhe ti kovët? Jo, e mësojnë për i babes. A për i babes këdhe këja? O, në të ljuta. Edhe Bajrami për i babes? Edhe Bajrami, edhe Ljuli, edhe Astriti, edhe i tjetëri. Mirë, që ta mërmeni ata është zjedhe të krynë, kush me kanë, qysh për bëhatë qeveria? Jo, e dini se halo baba kullet këtu. Ja, la, për mdo këtë s'pot një motu kull. Kur për mbje gripi, për kullna. Unë jam aj se edhe prishi, edhe endreqi, edhe qaj, edhe erdzaj, kanë, qeverin, aha, edhe
Atu deshta dalja një herë. Ku deshta dalja? Pa e marë izën teme, nuk ka qeveri në Republikën e Kosovës. Ju e dini këto qartë, baba vendos, baba ashtë Amini. Valan dash me izën, dash pas izën, ta pe bojnë tash. Ljosum edhe i herëna. E, president, edhe një pytje. Pa dhe kaloni mirë, se po shqipe baj një tush. Pa dhe një pytje. Kaloni mirë, shimi. Falim derit. Hajre din nalma bojlerin se po hinë. Opa!